Do të na bashkojnë tani në skenë nga skuadra e Sidritit, Donika, Majlinda dhe Lorenci, sepse pak më çaste më vonë Sidriti do duhet marri mbase e vendimin më të rëndësishëm deri më tani në këtë edicion të The Voice. Përpara shohim mendimet e ti për katër përfaqësuesit në Netet Live. Shohim bashkë. Çuditërisht Donika është shumë e saktë dhe kjo është një plus i madh për të. Edhe ato lulet dhe ato gjërat justifikojnë më së miri potencialin e saj vokal, kështu që nuk mbetet shumë për të thënë. Ti je një makinë që nuk gabon asnjë notë. Ti po sidoqoftë për një rockeri gjithmonë du më tepër, a ka mundësi ta thyj këtë skenën 16 vjeç? Majlinda diku të bëj piano, diku të bëj crescendo, diku të mbaj korona, ato fioritura, nuk e di, pa mas, është vetëm 18 vjeçe. E them me plot gojën që ta shtisëm dhe anë që është një ndër ekzibicionet vokale shqiptare. Besoj që e din që je rocker 24 karaç. Më pëlqen gjaktotësia që i kenë skenë. Do të shpëtoja Lorë. Lorenci është i vetmi që ja ka hedhur, sepse do tjetë me ne pa tjetër të premten që vjen, ndërko me stirit Majlindës dhe Donikës, Sidriti shpëton vetëm dy. Njëri prej tyre kthehet sonte në shtëpi për të mos ardhur më kur në këtë skenë, mbase do të ndjek nga sala ose nga shtëpia. Sidrit. E me që jeni edhe keq me kohën, si që thëmë më përpara, unë do i bi shkurt, por jo pa nxjerr amatet ekstraktin e. Këta tashmë kanë kaluar javë të mira këtu, javë pune, javë djerse, javë vullneti, javë përkushtimi. Në këto momente fletë Sidi, po fletë edhe në përmjet formatit Voice-it, dhe jam i detyruar të bëjt tashmë një lëvizje tilë. Duke njërë shumë mirë dhe duke ditur shumë mirë se kush mund t'japi më tepër në javët në vazhdim në The Voice, vjen keq, po duhet lë prapa Donikën. Ikën Donika, qëndrojnë Lorenci, Tiri dhe Majlinda kthehen në Voice Room. Ti si kur të ndjehu zemra edhe nise rrugën vetë në përfundim të performancës, si ndihesh? Mirë. Për çfarë të vjen më shumë keq? Që ndoshta kum kalu shumë kohë të mirë këto edhe që s'kam i pa më që ka të shpesh sa i kum pa. Po, ti po të kesh qef, ne këtu jemi. Kështu që me qef të madh, mirë presim edhe mbi të gjitha, këshilla jonë është që ti në asnjë moment, edhe pse unë e di që po të dridhet mjekra edhe do të qash, të mos heqësh dorë nga ëndra jote. Sepse një jo nuk do thot asgjë. Okej? Okej. Puthe njerë mamin fort se di që po të shikon nga shtëpia dhe duhet jetë shumë e emocionuar edhe thot si goca ime këshume rap. Okej, dhe puthe. Okej, zemra vogët.